edhe që e gjithë kjo situata, kjo video, e gjithë është një gjere dhe edhe për mua është një gjere. Nuk e kisha menduar kur që do bëja një video të tillë dhe nuk e kisha menduar kur që videoja ime e dytë lindjes do të ishte kështu. Por, ja ku jemi. Gjithsesi, besoj se këto copëza do të shikoni në ditë të ndryshme të kjo videoja. Derisa, erdhi një moment që dhimbjet ishin të pamenaxhueshme dhe temperatura u rrit, çdo ditë neve masnim leukocidet për infeksion ose sepse në mëshuar kishim plasur dhe rreziku për infeksion ishte kogja i madh për bebin. Ne vendosëm në atë moment të dielën në datën 9 i dhjetë që bebi të lindte. Ishte një ndër makthet e mia, domethënë nuk kam pasur dhimbje në operacion patjetër, por kam pasur shumë stres edhe shumë presion. Ne të duham shumë, ne t'je shumë i fajtë, ne të rëkuar e të parkë mami që gjuhaj. Në duaj e fajtë, kështu që në bajtosht të jesë i fajtë, të i mirë, dhe për taj do bëja me të katë e bashkëlluaj, të t'is të pja e re. Me këto vlogët e tua dhe bukë, e t'je bërë që tani dhe kapste. Mami, bërë në djeli. Më jemi një kjo ndosë? Kërë? Ah, tak zdoj.
Baby vazhdon të qëndronë në animacion dhe vazhdon që të marri supportin e duhur për t'ja dal deri tani është stabil. Jeli dhe paku jo. Ka një gjë shumë speciale brenda. Tan tarara. Kjo është sample i parë dhe i fundit. Jo, sample i fundit i parë që ne kemi qënë që është që punojmë dhe më në fundu realizua është advent kalendari i parë i krijuar nga Es Cosmetics. Jemi në ditën, jemi të, sot është në kurs, sot mund të dalë nga spitali dhe kjo është gjëja më e tmeshme dhe më thënë kur duhet të dalë nga spitali vetëm. Nuk kam qenë asnjëherë në vitet e mia, po sigurisht jo vetëm çështja e hormoneve, po e gjithë situata më bën që të ndihem që gjithë kohës shumë më bën që të jem shumë sentimentale. Dhe mundova ta shtyja sa më shumë daljen, por është e kot që ta shtys sepse e para qëndrimi këtu i imi nuk është se ndimon ose nuk ndimon gjendjen e bebit, sepse ne mund të shkojmë ta takojmë sa herë të duam patjetër, po mundohemi ta lëmë sa më të qetë, që ai të marrë veten, të rikuperohet etj etj. Fatmirësisht gjendja është okay, nuk ka intubime të mëdha ose probleme të mëdha. Thjesht duhet kohë normalisht që të përgatitet edhe që të bëhet më mirë, që ne të marrim pastaj edhe të qëndrojmë në shtëpi, por mendoj që zgjidhja më e mirë që mund të bëjmë tani është që unë pas katër ditëve pas lindjes, po pas një javë totale në spital të lëviz dhe të shikojmë ecurin. Normalisht unë do vi çdo ditë këtu edhe do mundohem që ta ndaj edhe me ju të gjitha eksperiencës, sepse e di që mund të ketë mama që kanë frikë këtë situatën e prematur edhe unë vetë nuk kam pasur asë një informacion të them drejtën, vetëm eksperienca personale që mund të kem pasur në familje, por nuk i kam ndjekur dot në këtë lloj mënyre, kështu që do mundohem ta ndaj si eksperiencë që të paktën dikush që mund ta shikoj, që mund të jetë në të njëjtën situatë, të mund të ndihet pak më mirë ose të ketë një lloj informacioni mbi gjithë situatën. Kaq mendoj se mund t'jap si informacion në fillim. Shpresoj që ju të gjithë jeni mirë. Dhe kemi xhiruar disa video të shkurtra, normalisht jo një video të gjatë dhe me shumë informacione sepse nuk kemi pasur mundësi, do të thënë gjendja ime emocionale dhe fizike ka qenë aq e tmerrshme sa unë s'kam pasur as nerva, asgjë që të marrë mundimin që të shpjegoj diçka dhe me të afërmit jo me kamerën. Kështu që faleminderit shumë për të gjithë supportin që më keni dhënë, se realisht më kanë ndihmuar shumë, më kanë ndihmuar kur kanë lexuar mesazhe dhe komente të njerëzve që ja kanë dalë, që kanë qenë në një situatë me mua, që më kanë dhënë kurajo, kështu që realisht më keni ndihmuar shumë, keni bërë maksimumin e asaj që mund të bënit edhe jam totalisht falënderuese për çdo gjë. Nuk kem problem gati që të dalë dhe kjo është ndjesia, një ndërgjësit më të bukura kur heq këto veshje dhe këto vesh kroksat e dardit, sepse kroksat e mirë mentalisht nuk më bëjnë. Mora një qetësues që ta kem për gjatë ditës. Sot kam bërë 2 herë shtrydhje të qumshtit
dhe kam pasur mjaftueshëm për bebushe. Tani do ta takojmë edhe një gripun për sot dhe pastaj do shihim patjetër nesër. Ju pafshim. Dhoma, e di që nuk është vetëm e bukur, por për mua do ngjelet gjithmonë dhoma grekut kjo. Tomasi, Gregu për herë të parë edhe ushtri, për herë të dytë pas lindjes, po për herë të parë tani që jemi të vendishëm të dy, ushtri pse të konë edhe kjo gjë bëhej në momenti që bebet ishin pak sabër dhe ishte një gjësi super bukur edhe u qetësua direkt, ishte super ngrot, i but dhe ishte një gjësi super super bukur dhe në zipisja që ta përjetoja. Dhe ta mbaj edhe më shumë, po kaq më lan, 15 minuta ishin shumë. Dhe ati më gëdi, a do ta provoj herën tjetër? Po, sigurisht. Ma sigurisht. Vedem të qik më i marë. Ishte shtuar 30 gram, kjo që është e mirë, sepse dherë tani normalisht pe dhe dhjen dhe pas të fjerën të ngule. Kishin hequr atë me reze, se arroba e në të ne, që është bërë për reze. Fototerapin për gjithë se si do ja rria... Po, me shkone, nëse do ishte okej. Do ja rikontrollojnë vezën, pasi ka mund të që ke prematurë të rishë faqe e tha, dhe... Edhe ta një mami po shtryv, e kishte pranuar edhe qumë, si një ka ditur edhe mililitrat, dhe dhe të ndajme të mjera fatmesisht. Po, të pinë qumë, shte një mami. Sot është e premte, fillon fundjava dhe të kënaqim në fundjava të tjera. Pasi të mbarojmë punë këtu, të përmesojmë pak, të bëjmë spa. Një update? Dita e sat? Objetisht. E 12-a. Dita e 12-a. Me ardhë të ekë Grekusi vogël. Edhe po presim një përmjësimet më të eshme. Edhe përse ka qenë përmjësime shumë të njërë, është rekord shumë i fort. Duam që ta marim sa më shpejt në shpejt. Kësot kishim ekzaminime. Dhe po presim rezultatet që... Pam, kishim bërtje eko në kokës, të, që çdo gjë ishte okej. Okay. Nuk dua që t'i futem shumë ekzaminimeve dhe gjërave tjera, sepse nuk do doja që prindrit të krahasonin bebin e tyre me Gregun, këmi prindrit që mundodhe në të njëjtë situatë, sepse e kam bërë vetë këtë gjën dhe nuk ka qenë shumë e mirë, kështu që thjesht sot çdo gjë është stabil për Gregun, por çdo fëmijë normalisht ka ciklin e vet dhe faza duhet i kalojnë në mënyrën më të mirë të mundshme për ta. Kalojmë edhe pak më shumë kohë me Gregusin, se mund të qëndrojmë sonte te unë. Si që përne janë zonë i dukur. Sot do provojmë për herë të parë që t'i japim Gregu qumë është në gjiri. Jam shumë emocionuar. Erdëm në mëngjes dhe në thamë që t'vinim prapë për të provuar në këtë orarin që ka qumështin, qumështin e gjithë. Që shpesëm që ta pranoj, si që pranoj qumështin. Sarës tani e ke
e keni parasysh një film që zgjohet dhe bën të njëjtën gjë çdo ditë. Kështu është kjo rruga këtu për ne. O zot, se numërojm do të kishte një counting, domethënë në këtë ditë kemi kaluar 500. Duhet të punsohemi këtu të amerikanë. Që ta justifikoj. Qito hapje gjithë. Paktën çdo ditë, këto ditë të fundit jemi edhe më të lumtur, sepse marrim lajme të mira dhe sot. Dhe zhvillime të mira, dhe sot bebi si që pap ju tek unë, edhe është super, super gjerë kërkur, se me Tomasin e kam përjetuar që ditën që ka lindur, edhe në gjithë përjetuar që ta përjetuar edhe me Gregun, se tani më duke një përjetësi që kur në Gregun ka lindur, e pëse të bëhen dy javë tani. Nese bëhen dy javë. Nese bëhen dy javë që Greg ka lindur. Dhe fitje shumë mirë. Që është shumë mirë. Deri tani Gregu është vetëm me qumë që në tim. Jam shumë krenare për të gjë, se me Tomasin se kam dalë do deri në fund. Dhe thjesht tani e piju nga burimi, të shumë adartë. Gregi ta shi evi nga burimi. Ishte super qumë. Sa burë pamja, me këtë pamja ju përshëndesit. Më i thimë prapë në spital. Të rrallë. Dhe gjithë ditën që bëri gati për këtë moment. Në fakt kemi tre javë që bëri gati për këtë moment. Dhe më në fund, Gregushi do jetë në dhome ne! Sot do kalim nata me Gregushin të dhoma. Dhe shpesim shumë që zdo gjithë shkuj një, që nese ta kalim të dhoma jo. Dhe me të vëtë ushi që me zi bëjë prep. Edhe vlaj në thamë pastaj. Laki! Laki? Vlaj? Më gojnë të ty. Ndrimin e parë në krasim me Tomasin atë. Se mba në ndu? Ja, me Tomasin kam pasur më siklet, se ka qenë hera parë dhe nuk dija si të bëja, më ndaj shpe e begabim. Plus që Tomasin të themi që më shumë preferon të pjesën jashtë të Pelena, se sa pjesën brënda. Ti nuk të dim akoma, Tuni. Të qikojmë, të shpesojmë që nuk dhe bëshë kështu, po të pak të nështë një taj gjeni. Shpëtimin tim, pompën, pasi Tomasi pi, edhe Tomasi Gregu, pasi Gregu pi, unë direkt filloj edhe pompoj pjesën tjetër, edhe dhe tani nuk është kemi më shumë pakë. Ne po bëhemi gati, sot është dita tjetër, në dje natën e kemi kaluar me Gregun, edhe Gregu ka qëndruar shumë shumë një gjatë natës, së zgjua vetëm për pirë, ka fjetur i qetë, nga lënë dhe ne që të flëmë. Kështu që ne dhe Gregu tani do t'ikim në shtëpi. Zi e kam pritur të moment. Si ka kështë e mbaj të përre të parë Gregut. Kishim ndërruar këtë rrugën ta bëni me Gregun.